Allahu Azza wa Jell na rëven Kuran i Kerim se si Allahu ban mrekullira dhe me këtë përfundojmë thot Allahu në Kuran i Kerim inna firauna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shia yastad'ifu ta'ifatan minhum firauni vërtet ka ngrit krijet të mëdha. Vërtet firauni e ka tepru, çka ka bën? Ndëgjoni vëllezër, firauni çka bën? I cili u tregu me një madh, tha wa ja'ala ahlaha shia, tha popullin e vetë për çajti e boni copa copa, grupe grupe. Wa yastad'ifu ta'ifatan minhum dhe i shtypte një palë prej tyre, pra jo të gjithë. S'kesh fuqi firauni që të shpall lupe të gjithë. Tha i copton të muslimanët, i copton të i grinte një palë të tyre shtypte. Ju dhe bihu e bëna e hum, dhe një kur shkoj, tha i mbis të fmi të tyre. Wa yastahyi nisa e hum, e i linte të gjalla vajzat të tyre, me qenë shërbëtore të qeverisë të tyre. Inna u kene min el mufsidin, dhe vërtet a i kaloj të gjithë kofit dhe u bosh, u bosh regulluas në tokë. Shka thotë Allah, wa nuridu enne munne ale ledhine shtu dhe i fufi l'artë. Kejt në elom këtë anë kështu a dini përse, se na do na planifikojmë diçka qëtër, qka jarab, qka planifikon, thotë Allah, wa nuridu enne munne ale ledhine shtu dhe i fufi. Ne kena për qëllim me këtë arogancë, me këtë vrashtësi, me këtë budalaki të ti. Ne dojmë që ti lartësojmë ata të cilët janë të shti për në tokë. Uaj e gjallu e në gjallë hum e imme, dhe ti bojmë prisa që meritojnë të udheqin u metin. Uaj e gjallu e në gjallu hum u luarithin, dhe ti bojmë të shikimtar të tokës. Që di e modhë shtipan muslimant prej anës e firaunit, coptohen muslimant. Allah u thot na me këtë vepër, jo që kena lonë umetin e pejgamberit Allah, jo që e kena arru na u muslimanet, ne dëshirojmë t'i lartësoj muslimanet. Musliman bytën lartësohen sunnetullah, sunneti Allah, që të ndjallon munafikun nga njeri unë e sinqer, që jetë të khidhemin kum shuhada, që Allah të more shahida nga jo, ti qënë ti lartëson gjennetin e ti. Allahu Azza wa Jall thot, wa ne gjallahum e imme, që ti bojmë, ti pregatojmë, ti pregatismi, të jenë prisa, si që emeritojmë, wa ne gjallahum u luarithin, ti bojmë të shikimtar të tokës, wa në me kine lehum, fil ardhim, dhe ti bojmë sundimtar në tokë, wa nuri e firaune wa haman, dhe të dhikojnë firauni dhe amanit, wa lënu dhe huma dhe ushtrive të tyre, min huma kenu jahëdheruan, që përcilmi mesajin dhe të tregojmë se une jam zot dhe ju jeni rob. Të tregojnë firauni dhe amanit dhe ushtrive të tyre, na e bojmë atë që ju e keni pas frik, bashkë që ta Allahu Azza wa Jall të realizonë, që të regonë Allahu fuqinë e ti absolut, që nuk bëhat në tokë vetëm Allahu që e dënë, e jo ata që e planifikojnë të qërë. Planifikojnë firavni pëse i miti gjemë të tyre, që mos verë njëri që a merë pushtetin e tyre, e boni Allahu që mosaj të rritët në pushtetin e ti, në qeverin e ti, që të rritët prej riskut të firavnit, dhe Allahu e mposhti me Musaj.